Për ata që sapo janë sinkronizuar me frekuencat e televizionit MCN, unë të ftuarin e parë pata Artan Hoxhën dhe qëllimisht Artan Hoxhën, gazetarën e famshëm Kronikës, dhe qëllimisht shma nga bisedën me të lidur me atë që po ndodhë kote fundit, dhe kanë fjallin për një loj rizgjimi apo një loj aktivizmi të papritur të spakut, që është një strukturë e re e krijuar në kuadrin e reformë në drejtësi, kemi një numër arrestime që janë të natyrës spektakolare, dhe ishma nga këto gjera sepse doja që këtë argument të drejtoja me të ftuarin e dytë, që është Jordan Daci. Shumë falemderit që jeni këtu. Falemderit dhe për ftesën. Dhe është herë parë që Jordani vjen në studio time. E kam prit me shumë kënaqësi dhe vlerësoj si një ndër emisionet më interesante që kam marrë pjesë. Oke, falemderit shumë. Jordan, ta fillojmë bisedën me njërën, të flasim për këtë që po ndodh, ti e kam befasi nga kjo që po ndodh, apo janë gjëra që i prise? Kam parasysh disa arrestime, kam arrestime mjekësh, arrestime kjo ngjarje që ka të bëjë me policinë, një zëvendësministre e policisë, janë gjëra që të kanë çuditur apo? Nuk më kanë çuditur, arrestime ka gjithmonë dhe ne jemi mësuar për shkak profesionit që tasim, por ajo që nuk prite ishte pikërisht përfshirja e kësaj kategori njerëzish. Pra deri tani në një farë mënyrë ne merreshim me atë 5000 lekë e policit, me kësaj natyre, apo me raste të krimit organizuar. Më thënë është herë e parë pas krimit të spakut, por themi pas disa vitesh, jo vetëm krimi spakut, dhe prokurori i krimeve të rënda nuk është se bëri ndonjë arrestim të ngjashëm. Ku për herë të parë, ajo që të mërhet të rojë që vëmëndje për mua dhe që për mua ka rëndësi, është që përqëndrohet vëmëndja e kësaj prokurorie tek fondet publike. Që mendoj se është një gangren 30 vjeçare tek ne, edhe që efekti besoj do jetë shumë herë më i madh se sa ai që ne shohim. Vetëm se unë shoh një pengesë në mes. Fjala vjen, janë arrestuar me 2-3 doktorë. Ndërkohë që të gjithë ne e dimë se si funksionon sistemi i drejtësisë. Është një sistem i tërë që funksionon në një mënyrë caktuar. Ose dim që të gjithë se si funksionon, le të themi, shpërndarja e tendrave në Shqipëri. Pra është një sistem që ne të gjithë e dimë, s'ka gjë se ndonjëherë bëjmë sikur se dimë. Tani nuk e di si mendon ti, sepse unë pata imunolog ku thoje që në rrethant kur ligjin nuk respektojnë të gjithë, ose e dhunojnë të gjithë, zgjidhja nuk është t'i arrestosh të gjithë, zgjidhja është shikosh sistemin, ndryshosh në i gjë të sistemi, se mua vetë më duket e pa drejtë që ti të arrestosh 2-3 doktorë, ndërkohë që të gjithë doktorët bëjnë të njëjtën gjë. Madje një doktor i spitalit ushtarak tha që ne në qëse në heqin mundësin për të marrë ca bakshishe, ne qysh nesër ikim prej këtu. Madje kryeministri Rama, opton me nga pozitat e një njeriu opton paternalist në termë moral, tha që kjo është vërtet duart në kokë diçka të tillë. Ti si e shef konstatimi i drejtë? Në fakt këtë perceptim le shpesh sistemi i drejtësisë në përgjithësi. Pra shpeshherë duket sikur kemi një zbatim selektiv të ligjit ku ai që kapet, themi si thot populli, shlyen lamën. Pra një farë mënyrë pagun dhe për tjerët. Kjo është një ndër mangësitë e sistemit modern drejtësisë për gjitha vendet përfshirë tonë. Në kuptimin që shteti sigurisht që as nuk e ka mundësinë dhe as nuk do ishte normal që të arrestojë çdo kush. Kështu që në një farë mënyrë prandaj është ai qëllimi i arrestohet që kapet. Dikush arrestohet, synohet përveç se të parandalohet veprimi i tij, t'i jepet edhe një mësim për ata të tjerë që shohin atë që e pëson. Nëse ky sistem do funksiononte dhe ky lloj ndikimi dhe këto numra do të ishin më të gjerë, vetvetiu do të çonë në një frenim. Në asnjë shtet nuk mendohet dhe në asnjë sistem sado perfekt, nuk mendohet dhe nuk do ishte normale që të arrestoheshin masivisht njerëzit. Nuk është qëllimi ky i drejtësisë. Qëllimi kryesor është që të frenoj fenomenin dhe ta paksoj. Nuk ka sisteme plotësisht imune. Vetëm se qëllimi i drejtësisë duhet të jetë njerëzit që bëjnë të njëjtin krim duhet të dënohen më barabart. Po. Ato që kapen. Ato që kapen. Pra, sistemi në vetvete në gjithë vendet e botës, kjo është një ndër mangësitë e sistemeve moderne të drejtësisë, ka qenë gjithmonë, nuk e ka të mundur që t'i kap të gjithë. Për te dëshirës që do kishim ne. Por ajo që me drejt ngrenë ju është që të paktën ato që kapen të trajtohen në barazi. Dhe këtu ne shpeshherë shohim edhe pak naqësi sepse shpeshherë peshku madh themi arrin ta çajë rrjetën, peshku vogël ngelën rrjet që me të parën. Dhe kjo është ajo çfarë ne presim si një standard të ri edhe nga spaku dhe nga drejtësia në përgjithësi. Por të jemi sinqert, këto çfarë ka ndodhur, edhe pse un jam partizani i mbrojtjes së integritetit edhe i pafajësisë këtyre që janë arrestuar për sa kohë nuk ka një vendim përfundimtar, mesazhi është pozitiv.
Sigurisht do duhet që ta zgjidhin çështën e vet në raport me drejtsinë në nivel personal, por njerëzit kishin nevojë për një mesazh të tillë. Jo, që ta filloj bisedën nga e para unë. Ti ke qenë pro reformën në drejtësi? Kështu si kjo reformë bë, si nisi? Unë kam qenë dhe vazhdoj të mbetem pro reformë si ide dhe si qëllim. Jo, jam thasim për reformën konkrete, reformën që për reformën konkrete jam në pararim dhe për në kornizën dhe qëllimin jam plotësisht dakord. Ka gabime të rënda në disa momente, ka nevoja për ndryhyrje përmisime të menjëhershme, por që gjithsesi thelbi dhe qëllimi ka qenë dhe mbetet pozitiv. Po produkti final do të jetë më mirë se sistemi i drejtësisë që kemi pas? Produkti final në terma afat gjatë, po. Në terma afat mesëm dhe afat shkurtër, jo. Dhe bendoj që pasojat afat shkurtra, sidomos janë më shumë negative se sa pozitive, të njëjta do vazhdojnë mbetet në kundrejt zbehjes për një përmisim të dukshëm në terma të mesme dhe besoj në terma afat gjatë, që do të thotë përtej më shumë se një dekadë, mund mendoj që sistemi do rigjej ekuilibrat që nuk i ka sot. Jo, le të vlerësojmë pak disa struktura që janë produkte të kësaj reforme dhe që kanë filluar të japin frutet e para. Pa. Gjykata kushtetuese ka filluar të japin disa vendime. SPAK-u ka filluar, çfarë po flisim ne për SPAK-u, ka filluar të filloj, ka filluar aktivitetin e vet. Me këto dy strukture, të marrim këto se këto nuk ka të tjera. Veprimet e tyre. Jo, ka edhe Këshillin e Lartë Drejtësisë, Këshillin e Lartë Gjyqësor, ka edhe veprimet e tyre, por sidomos të këtyre, gjykatës kushtetuese edhe të SPAK-ut, të duken veprime që ekspozojë një lloj besueshmërie dhe integriteti më të madh se sa. Të jemi sinqertë, gjykata kushtetuese ka tekaluar pritshmëritë mia. Në kuptimin pozitiv. Në kuptimin pozitiv, me të vërtet kanë treguar disa vendime, kanë treguar integritet edhe profesional, edhe njerëzor. Mendoj që kjo gjukat premton, kështu si është momenti, premton, sidomos disa vendimet të cilat kanë patur interesat të mëdhaja politike më lojë, dhe për mua ka patur një trajtim në zidhje të drejtë edhe juridike. Vendimet janë marrë me shumicë votash apo janë marrë unanime, po thuj se të gjithë. Apo kjo është pra, mirë, edhe kjo është një tregus tjetër, i cili duhet vlerësohet. Sigurisht ato një pjesë e trupit gjyqësor janë të rinj, sapo kanë hyrë në ato gjukat, por mendoj se gjithë ne, nëse mbajmë një qëndrim pozitiv dhe përkrajmë misionin e kësaj gjykate, jam i sigurt që kjo gjykatë do të arrijë standardin e vet shumë shpejt. Dhe ajo, po marrim dhe rastin e fundit, nuk dua të merrem me rastin se kam konflikt interesi sepse jam përfaqësuesi i shoqatës bashkive, por çfarë më bëri përshtypje, edhe që e vlerësoj përsëri, unë gjithmonë kam thënë që në atë rast nuk ka të humbur, as unë nuk do jemi humbur, edhe kauza ime nuk do jetë e humbur edhe nëse nuk fiton. Sepse kauza publike do fitoj, e rëndësishme është që, pra, antarët e kësaj gjykate, për te mos marrëveshjeve apo pikpamjeve të ndryshme, arrin që në fund të gjenë konsensusin për vendim marja. Kemi disa raste që janë publike, që ka patur një mendim të ndryshme, por që ata kanë arritu të gjenë. Dhe ajo që duhet të thënë dhe ka shumë rëndësi, gjithë gjykatat kushtetuese kanë qenë opozit me gjithë sistemet. Berisha ka humbur shumë gjyqin kushtetuese. Më thonë asnjë qeveri nuk ka fituar themin kushtetues. Kjo do thotë që është krijuar një traditë, apo në aktivitet. Është një traditë e cila edhe ata gjyqtarë që u shkarkuan. Për te çfarë është thënë? Të jemi sinqert, ka qenë gjykata e cila vendosi standarde jashtëzakonisht mirë për procesin. Për sistemin në tërësi, ka bërë vendime me të vërtet që janë për t'u lavdruar. Duke filluar që nga ajo çështje së detit e merat, pra po të mos merrem me raste specifike. Kështu që ajo gjykat pat fituar një respekt dhe mendoj se antarët aktual, me atë çfarë kanë bërë deri tani, me të vërtetë meritojnë respektin e gjithë secilit nga ne. Sigurisht ata kanë shumë sfida përpara. Ne do duhet që të jemi, themi, pozitiv dhe të jemi se është shumë kollaj ta kritikosh gjykatën kushtetuese, po tek e fundit çfarë alternative kemi ne tjetër? Hajde po bëhemi refraktar, siç e kanë zakon shqiptarët. Por kush është alternativa? Vetëm sonë do doje që ne shqiptarët ti mbështesim strukturat tila, institucionat tila, edhe kur ato marrë vendime me cilat ne nuk jemi dakord. Se e shkollajti më shetës kur ato janë imani me ty. Këtë duat të them. Unë jam i njeti që një qështë personale e kam humbur atje dhe s'kam thënë asgjë dhe s'a them fare. Nuk, pra, ne duhet të njemi objektiv dhe duhet të shohim gjukatën si një institucion i cili është gurë themeli shtetit tonë. Mirë keq, janë vetëm ata njerës që ne kemi mbështetje kur cënohemi nga pushtetin përgjithësi. Nuk ka rëndësi, ky është pushteti i radhës, nëse do jetë dikush tjetër, nuk ka lidhje. Gjykata kushtetuese është garantuesi i të drejtave dhe interesave të publikut. Nuk ka asnjë institucion tjetër në një shtet modern si jonë.
Theme tek spaku. Sigurisht që unë do të pastaj kalojmë atje. Un pata një monolog timi sot, nuk s'pata mundësi ta dëgjoja. Edhe un qortoja gjestin e bashkisë së gjirokastës sepse I dha qelsin e qytetit ambasadorit BE-s, po unë nuk e di për çfarë merr. Ndoqja monolog. Edhe në të gjithën kohë, dhe qortoja edhe gjestin e Aleancës për teatrin që e paditë atë sepse I ka ushtruar presion ndërkohë që nuk ka asnjë provë ushtruar presion në gjykatën kushtetuese. Nga që po flasim për gjykatën kushtetuese, unë nuk besoj që antarët e gjykatës kushtetuese me statusin që e kanë, me mënyrën se si e kanë mandatin, që e kanë blinduar, që janë mbrojtur, edhe që nuk kanë nevojë të çorravitën askujt, unë besoj që nuk besoj se një ambasadori BE-s që s'ka asnjë fuqie, do t'i ushtrojë presion kryetarit gjykatës kushtetuese. Mund ta them një koment të shkurt, siç është thënë në mesjet që ajri I qytetit të bën të lirë për ata që ishin robër dhe që shkonin në qytet. E njëta gjë mund të thuhet që karrika e gjykatës kushtetuese për ata që duan të jenë të lirë I bën të lirë. Për ata që duan të jenë të lirë. Në këtë pikpamje shanset e ndërhyrjes janë zero nëse nuk dëshiron apo nuk ka një vullnet të tillë nga anëtarët, të cilët nuk mendoj se kanë treguar të pak asnjë nga ata anëtarë, dhe ata që kanë qenë më përpara nuk kanë treguar që ndikohen në vendimarrjen e tyre për të dhe ato hedhin votën në fund ditës, por është një çështje individuale. Lidhur me rastin fjalë, sigurisht për mua është tepruar qasja ndaj ambasadorit, tek e fundit ai përfaqëson një organizëm shumë të rëndësishëm siç është BE-ja tek ne. Sigurisht për mua ka nevojë një qasje të ndryshme edhe nga ana e ambasadorëve në përgjithësi ndaj gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese duhet të jetë ajo lulja mos më prek për këdo. Pse ti dyshon që mund të ketë pas në jo, përpik? Nuk ka pas asgjë, nuk dyshoj fare. Por mendoj se tashmë faza emergjente e përkrajes të institucioneve që nuk do ishin ngrit pa përkrajen edhe të ambasadores amerikane. Okay, sure. Nuk do ishte ngrit, duhet ta pranojmë. Më thonë ne duhet jemi falënderues këtyre tek e fundit. Edhe pa përkrajen e SRK-s vet, nuk do ishte ngrit në një farë mënyre. Por mendoj se tashmë faza emergjente ka kaluar dhe mendoj se edhe kontaktet me pra e trupit diplomatik përgjithësi me këtë gjykatë tashmë duhet të fillojnë në një fazë tjetër, në një fazë më delikate, pak më fine. Që të mos kërën qoftë edhe keq kuptime, se për mua unë kam bindje që s'ka pas ndikim. Unë besoj që kjo që ju thoni duhet ndodhe, me gjykatën kushtetuese jam I sigurt që është ashtu si thoni ju, është. Lulja mos më prek. E kanë fjetur mendën të gjithë tani, ata janë atje dhe vendosin ata. Po kjo ndodh ambasador janë pak intruziv, futin hundë, do të thon pak ndoshta është e nevojshme, nuk e di, është procedurë. Ka qenë tani ka qenë e nevojshme. Po shoh që shkojmë në për institucione, trokasin në për dy era dhe në për dy era të caktuar institucionesh dhe trokasin me statusin e njeriu që kanë të drejtën gati kushtetuese për ta bërë gjë. Ndërkohë që ambasadorët nuk janë me elementë kushtetuese. Domethënë, ideja është që besoj një qytetar normal nuk duhet ta çënë përmend që ata kanë interesa të dëmshme ndaj nesh. Jo, kjo nuk diskutohet. Jo. Domethënë, jo se ka që e mendojnë. Kështu që ne është mirë që ta themi këtë. Ndonjëri mund të rriqet edhe nga ideja e protagonizmit. Por shpeshherë mënyra dhe shpeshherë mënyra se si zgjidhet të bëhet kjo gjë dhe shpeshtësia njëkohësisht nuk lën shije për një shtet. Ne duam ta luftojmë këtë fenomen nga kushdo. Ne duam ta mbrojmë gjykatën kushtetuese nga vetja në radh parë, nga institucionet tona. Dhe kjo pastaj duhet të jetë nga kushdo. Dhe kjo lloj fryme do duhet që të spostohet në të gjitha, por duhet ta pranojmë që deri tani ka qenë e domosdoshme për krahja dhe prania e miqve tanë, se këta janë miq, nuk janë thjesht ambasador. Ambasadori s'ka nevojë me dalë në gjykatë kushtetuese, mbesoni që do e zër gjumi shumë rahat, edhe Sorekën, edhe zërin Jurikim, edhe gjithë me radhë, zër gjumi shumë rahat, nëse ne s'kemi gjykatë kushtetuese. Do thonë, nëse ata kanë bërë këtë gjë, kanë bërë sepse duan të gjenden Shqipërisë në situatë vështirë. Ne s'jemi të zotë ta çëm përpara, pra ne një farë mënyrë duhet t'u themi faleminderit, jo që ti etiketojmë apo që ti kritikojmë. Të paktën unë kështu e shoh. Nuk është çështja që të kemi një qasje servilizmi ndaj tyre, por Shqipëria është e destinuar që të funksionojë në radh parë në koordinim me partnerët tanë dhe e dyta ne kemi nevojë jetike për përkrajen e tyre, jo vetëm në sistemin e drejtësisë, por edhe në shumë sisteme të tjera. Pse? Se si me zotët bëjmë asgjë vet, është fatkeqësi. Absolutisht. Vim te spaku. Spaku është një strukturë që të inspiron, të ngrof. Spaku në përbërjen e ti ka përfaqësuar ka prokuror me shumë integritet dhe me profesionalizëm. Nga vin ata njerëz? Ja,
Ç'a background-i ka? Shikoj, ata vijnë nga sistemi që ishte. Një pjesë janë ishkrimet e rënda, thjesht janë kthyer atje ose një pjesë janë prurje të reja. Kan kaluar nëpër filtrin e vettingut? Kan kaluar gjithë. Sigurisht nuk është në ditët më të mira të tij si institucion. Kur themi SPAK-u, po flasim për prokurorinë, se SPAK-u nuk do kishte kuptim pa gjykatën e posaçme. Dhe mendoj që un më shumë shoh probleme tek gjykata e posaçme sesa tek prokuroria. Prokuroria tek e fundit ka mision hetimin. Më rëndësishme akoma është gjykata. Gjykata është ajo që jep realisht vlerën një sistemi dhe kunda është e krijuar, por gjykata ka një personel minimal, ka shumë pak gjyqtar, janë mos gabojë vetëm 4 për momentin ose 5. Numri i çështjeve është te çdo lloj normale. Dhe kjo ka çuar midis tjerave edhe një cilësi të papranueshme shpesh. Çka ka qenë pak? Po sepse një pjesë ikën në apel, që në fillim ishin pak, dhe e njëjta gjë vlen edhe për prokurorinë. Ne presim nga SPAK-u që të bëjë gjithë këto mrekullira që ne i shohim si mrekulli, po në fakt do ishin normale për një shtet normal. Por nga ana tjetër bëhet fjalë për një numër shumë të vogël prokurorësh. Dhe numri i çështjeve është, po ta them unë, 3-4 herë më shumë se sa ata duhet të kishin normale. Dhe i dje nuk kanë patur edhe staf ndihmës dhe vetë byroja akoma nuk ka filluar të funksionaj. Unë mendoj që për para se ne të fillojmë të kërkëm vlogari, që unë jam i pare që i kritikoj çdo ditë edhe në salë gjyqit shpesher, unë mendoj se ne duhet të ndryshem qasjen. Nuk duhet të kursehemi të këpjesa e mbështetjes me teknologji, nuk duhet të kursehemi të mbështetje me staf ndihmës, nuk mund prokurori SPAK-u tani të fotokopjoj letra, që s'ka ndodhë deri dje. Nuk do kishte kohë normale të merrem atë punë. Nga ana tjetër, një prokuror që ka një çështje që jeton 3 vjet dhe ka 25.000 faqe fashikullin, si mund ta bëjë këtë me 200 fashikuj të ngjashëm? Fizikisht nuk do kishte kohë. Kështu që ne kemi urgjencë kombëtare dhe prioritet duhet të jetë dyfishimi dhe trefishimi i prokurorëve, mbështetja me staf profesional, qoftë në cilësinë e këshilltarëve apo ndihmësve ligjor që të ndihmojnë prokurorin nga punët e përditshme dhe prokurori të mbetet tek ajo vendimmarrja thelbësore. Vetëm në këtë mënyrë ne mund ta shohim këtë prokurori tamam aty ku duhet dhe të na jap rezultatin e duhur. Jordan, supozojmë që prokuroria dhe SPAK-u plotësohen me njerëz të ngjashëm me këtë që janë. Pra plotësohen gjithë vendet. Un dua të di se ti mund të kesh informacion më tepër. Këta njerëz janë aty në SPAK. Këta kanë integritetin e duhur profesional, moral, kanë fuqinë e tyre për të vendosur, kanë independencë, gjykimi, me komandohen, mund komandohen nga dikush, kjo mund të jetë shqetësimi i opinionit publik. Disa nga ata e kanë integritetin e plot profesional dhe njerëzor. Ka pak nga ata që për mendimin tim nuk e kanë. Dhe unë i shoh shumë shpejt ata jashtë atij institucioni, ose do jenë viktima të të njëtit sistem. Jo, nuk kanë asnjë lloj shanse. Disa individ që unë kam në mendje nuk kanë asnjë lloj shanse të përmirësohen, sepse kanë deficienca të rënda dhe profesionale. Dhe i shoh shumë shpejt ose viktima dhe subjekte të SPAK-ut vet, ose herët avon do dalin jashtë. Dhe shpresa është për disa prokurorë që me të vërtet përfaqësojnë dhe meritojnë respektin e kujdo, dhe kam emra në mendje që me të vërtet e meritojnë një gjë të tillë. Dhe sigurisht prurjet e reja, mendoj do jenë ato që do bëjnë dallimin e madh. Në për gjykata ka një shpresë shumë interesante, vërej një brez të ri me raste të veçanta, që me të vërtet janë premtues, dhe me të vërtet krijojnë ndjesinë e një gjyqtare që meriton dhe respekt edhe... E njerës ka dalë nga magistratura, sigurisht. Njerës ka dalë nga magistratura, por vajza dhe djemë të rinë të cilet me të vërtet kanë dhe një orit mira, jo vetëm thjesht gjyqtare. Kjo mund të quhet një sukses i reformës. Kjo mund të quhet një sukses i një sistemi, një përpjekje disa vjeçare. Pa reformën do ishin aty? Nuk mund ta them në mënyrë absolute. Reforma nuk besoj se ka ndikuar tek rekrutimet akoma në këtë moment. Rekrutimet ashtu kanë qenë që në fillim. Mendoj se sistemi akoma nuk thith dot më të mirët. Akoma më të mirët synojnë në universitetet ndërkombëtare për studimet thelluara master etj etj. Mendoj që sistemi gjyqësor ka nevojë të domosdoshme për një mendim të ndryshëm, për një filozofi të ndryshme e cila nuk vjen nëse ne e marrim nga njëti burim. Dhe për mendimin tim, të diplomuar, të shkolluar në akademitë më të mira të botës, kemi nevojë të domosdoshme të gjejmë mekanizma ligjor që të futen në sistem, sepse sot sistemi nuk i lejon atë. Ka interesa? Disa nga ata kanë interesa. Dhe
nëse s'kan, ne do duhet t'i bëjmë mjaftushëm tërheqës ofertat atyre që ata t'ken interes. A ato, me besoni, do jenë e ardhmja e një Shqipërie ndryshe. Me ofertë që keni parasysh? Oferta në kuptan... Terma financiarë, këtu besoj që ka shkuar dhe ca limite, pëton, që janë decenet jo, pranushme në shëgjentë. Jo, tek pjesa e pagesave, mendoj se tashmë është bërë një hap për te mundësive të Shqipërisë, madje. Por e para ne du ta bëjmë futjen e tyre më të lehtë në sistem, çka ata të mos e shohin si diçka që thjesht nuk ia vlen që të hyjnë, dhe vetvetiu pastaj në qoftë se sistemi do funksionojë mbi bazën e meritokracisë, jam sigurt që ata shumë shpejt do ta shohin veten aty ku duhet. Mm-hmm. Dhe nuk besoj se ka njerëz jurist që nuk do donin që të ishin një ditë bukur në gjykatën e lartë, sepse kjo është maksimumi i karrierës për një jurist kudo në botë. Pavarësisht se juristët tek ne duan para të bëhen deputet se sa antarë gjukas lartë, por besoj se kjo duhet jetë pjesë e ndryshimit filozofisë. Mm-hmm. Jordan, ka një lojë interesi të njerëzit, më fjallë, që do ndohë të një? Okej, okay, po bëhen disa arrestime, sepse njerëzit ka qefë dhe spektaklin, edhe kur spektaklin shumë arrestime, edhe pranga, edhe... është paka shumë si puna e gjyqit Jezusit. Exakt, exakt. Njëta... është ilustrimi më legendar që mund bëhet. Edhe njerëzit janë duke folur, e po thonë, okej, okay, opton, edhe ka një lloj pritmërie, edhe thotë, duket se po vjen rradha aty të mëdhenjve, sepse kanë unë besoj që këtë lloj pritmërie, këtë lloj ndjesie të bukur ata e kanë, jo sepse ka qejf shohin pragën e përduar, por u duket si element që demonstron drejtësi. Më në fund po vendoset drejtësia në Shqipëri. Me mund vi puna që do kemi në muajt e ardhshëm, edhe mbi bazën e informacionit, po edhe mbi bazën e leximit që ti bën situatën, do kemi kështu, si thua, ndërhyrje të sistemit tek njerëzit që kanë pasur imunitet, impunitet, nuk i prek dashkush. Gjithë zhvillimet e fundit, pa dashur të veçoj zhvillimet të caktuara, për mua tregojnë që ka një shpresë. Dhe mesazhi besoj është i qartë, besoj që ne po lëm mbrapa një periudhë mungese totale përgjegjësie në të gjitha fushat, nuk po flasim shumë mëkatar, ka shoqëria jonë ka pafund mëkatar. Në të gjitha nivelet. Dhe besoj po futme në një periudhë e cila do jetë një periudhë ku abuzimi do jetë më i vështirë me ligjin, do ketë pasoja se s'bën dhe sigurisht fondet publike do jenë më të mbrojtura dhe e shof besoj në një brenda këtij viti, besoj që do ketë edhe arrestime të tjera më të bushme se sa ato që ne flasim, edhe dënime më të bushme dhe besoj që mesazhi i duhur do jetë që realisht me të vërtet ka shpresë dhe unë jo vetëm që e nuhas dhe e them, por është edhe një dëshire e imja si çdo shqiptari tjetër. Edhe pse këtë, unë besoj që do ta shoqëroj një lloj frike e një pjesë të opinionit publik, që unë e quaj pjesën më sofistikuar të opinionit publik. Një lloj frike që këto strukturat e reja që po bëjnë gjëra të tilla, që ne presim të bëjnë gjëra më të bujshme, mund të ndodhë që mund të veprojnë në presionin e le të themi selektive. E nevojës për të bërë ca ndëshkime sepse edhe Europa po thotë pas bëhet ndëshkime nuk do të çelën negociatat, por edhe presioni nga brenda është shumë i fortë, duam arrestime se do vendosë drejtësia. Dhe ata mund bëjnë kështu goditje edhe për një efekt statistikor. Janë e bëm 1 2 3 4. Në situata si kjo, padyshim që është plotësisht e mundshme të ndodhë ky fenomen dhe ndodh. Dallimi është thjesht një si jamace. Sigurisht që tilla situata nuk janë të mira për një sistem drejtësie dhe për drejtësinë si standard. Sepse këto lloj situatash domosdoshmërisht çojnë në një drejtësi represive, jo një drejtësi e cila ka për qëllim parandalimin dhe rishqyrizimin, po më shumë e kthejmë drejtësinë në një sistem ndëshkimi, që nuk do të ishte normale për një shoqëri, si e jonë edhe për një shoqëri normale, demokratike. Ky është një efekt i pashmangshëm, por besoj që do anoj drejt një efekti pozitiv. Sigurisht jam shumë i ndjeshëm dhe për drejtat e individëve që do të përfshihen në këtë lloj dhe shpresoj që sistemi t'ju jap atyre mundësinë që të mbrojnë interesat, sepse unë nuk jam kurrë dakord që për hir të një interesi që ne duam të shohim këtë gjë, të individ të caktuar të ndëshkohen në mënyrë të paligjshme apo të shkelen të drejtat, siç ndodh në të tilla raste. Por sistemi do prodhoj viktimat e tij. Siç prodhoi sistemi i drejtësisë viktima të pafajshme ndaj qytetarëve, sistemi i vettingut ka prodhuar viktima të pafajshme ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe për herë të parë ata që kanë shkaktuar vetë viktima po e shohin dhe po ndjejnë çdo të thotë ti je viktimë. Mm-hmm.
Në farë mënyrë edhe ky është një mësim më vet. Dhe këta tani që do japin drejtësi, bën vakit që mund të prodhojnë viktimën mes atyre që kanë qenë fuqishëm. Padyshim që do prodhojnë, sistemi më i mirë në botë prodhon viktimat pafajshme. Dallimet që ndrojnë pikërisht në mundësinë e riparimeve të mundshme të dëmeve apo të gjetjes së drejtësisë, por sistemi jon prodhon çdo ditë viktimat pafajshme. Ishte kënaqësi. Një numër të frikshëm, më besoni. Ishte kënaqësi që të padë këtu. Faleminderit edhe juve. U bë biseda që prisje apo besoj që po. Okej, unë po mendoj që do të kem të ftuar të herpasëshëm sepse po shoh që mund të bëjmë biseda interesante bashkë. Faleminderit shumë. Edhe kjo është biseda që unë pata me Jordan Dacin. Kjo është biseda e dytë. Biseda e tretë do të jetë me një kolegun tim, do të jetë me Gerti Çarçanin, është një gazetar sporti, ka drejtuar për gati një muaj në një nga studiot e këtij televizioni, një program sportiv që shoqëroi me komente dhe me reagime shqiptare atë që ndodhte në kampionatin evropian të futbollit. Do të flasim pak për atë, por edhe për gjërat që ndodhin në fushën e sportit dhe në fushën e gazetarisë sportive.